plazhet janë me përkufizim dhe me ligje janë publike. Prandaj unë isha e kujdesshme dhe thash plazhe që jepen në menaxhim, fal, në menaxhim privat për një periudhë të caktuar. Edhe ato strukturat e shërbimit janë struktura të përkohshme dhe për të parë në herë si vjet, ato kanë qenë të gjitha të miratuara me vendim Këshillit të Territorit, të cilat në nëntor do duhet t'i palosin dhe të rindërtohen kur të filloj prapë përgatitja e stacioneve të plazhit. Nga ana tjetër, të gjithë ne dhe shumë pushues e duan komoditetin, e duan shezlongun, e duan shërbimin e barit tek çadra. Kjo ka një kosto. Patjetër. E rëndësishme është që të respektojnë dhe ata që ajo që duan të bëjnë një zgjedhje tjetër. Megjithatë, më lejoni të them një lajm, nëse mund ta konsiderojmë kështu që do ta aplikojmë për vitin tjetër, ne do të arrisim në 30% minimumin e detyrueshëm. Ah, super. Të plazheve publike shumë. Dhe për këtë kemi dakordsinë e gjithë kryetarëve të bashkive sepse bashkitë janë administratorë. Pra më shumë ky është një lajm, më shumë plazhe publike vitin që vjen. Do të ketë më shumë plazhe publike vitin që vjen. Super. Nga ana tjetër, duhet edhe të mësohemi me njëri-tjetrin dhe të mësohemi me respektimin e rregullave, sepse na ndodhi një fenomen tjetër si vjet. Në shumë nga plazhet publike ku ka banor, pra janë pallate që kanë apartamente, që janë shtëpi të dyta për banorët e Tiranës apo qoftë të Durrësit apo ku diun të Kavajës, kishim një lloj zaptimi tjetër. Qelimi pra banorët gjithnatën, po. Gjithnatën me shezlong, me dryl. Edhe ky është një lloj zaptimi tjetër. Plazhi është publik. Plazhi publik do thotë un vi, kaloj ditën, marr pishirë me vete dhe çadra, i marr pas çadra gigante që ato montohen një herë në sezon dhe nuk lëvizin që atje se hapen 4 metra. Dhe edhe me kemi pasur goxha probleme për ti edukuar vetveten që nuk mund plazhin që kanë përballë nuk është prona ime. Prona ime është apartamenti, ndoshta apo shtëpia, po jo plazhi që kanë përpara shtëpisë. Kjo kërkon një ushtrim të gjatë dhe prandaj ndoshta edhe një emisione si kjo kuftuat ju, si ky kuftuat ju është një mënyrë për të komunikuar sepse bashkë me zbatimin e ligjit bëjmë edhe një ushtrim pedagogjik. Kështu që me pak fjalë plazhet publike do t'i çojmë në 30%, nëse nuk ju shohim me çadra në krah, mos u ankoni më, është zgjedhja juaj apo jo, kështu i bie. Është rëndësishme që ka zgjedhje për të gjithë. Ka zgjedhje për